te Kosovës, kanë marrë ngjyrë të kuqe. Grushit e Dardanit janë nis me marnuse. Boj u vrin për para, Shqipja Kastriotit. O, lutë po zhurë të qelin, në për flak barotit. O, oj Kosove guqe, do ta sjellim dritë. Ryka jo ne skuqur, gjalla zem galicën. Toka jo ne djegur, pola het me gjatë. O, ty ta falim jetën, vëna duke pake. Kulat me bedena, prap këto porritën Hamza dhe Adema. Amanet i tyre, ta fitojmë liri. O, ne pushmbrojmë Kosovën, e nderojmë Shqiprinë. Wow, wow, wow. Nuk kam fjalë të përshkruaj gjithë se sa emocione po kemi sonte, sepse po shohim fjalë që po bërojnë prej shpirti banorëve të It's My Home. E vërtet keni, pash lot në sy të banorëve sepse është një përgjegjësi e madhe si për ta dhe për ne. Që të paraqesim këngë, valle dhe poezi të kushtuar për patriotët që kanë dhënë jetën për kombin tonë. Me një duartrokitje të jashtëzakonshme dhe unike, duam të paraqesim përpara jush një poezi kushtuar familjes së legjendarit Bacës Adem Jashari. Një se vjen grupi It's My Home në skenë. Bravo! Kush është i pari? Ti je. Kiqja. Qovë kiqe? Qovë fatmi. Qovë kiqe? Zduma u qiqe. Hajta fut mburga jo. Hajta fut mburga të loke. Hajta kiqe. Zdua, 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 do marrë shme zorë. Na prishe gjithër festën. Pa i, pa i që për titi. Na prishe festën të takon ty. Pa i që për titi. Kiqe. A i që për titi, s'ka të drejt për ta. A i që për titi, a i që për titi, nuk ka të drejt për ta. Kiqe, për ta së duke ta. Zutape, jepja pjesën dikujt tjetër. Do t'i këshu me inat, me inat. Tara prova t'ju prish. Tara prova t'ju prish. Vjetor për vete, si e s'kjellë në lidhë. Një sekund, me më mojë pa kanë qatë ku jetër. Me mu, më dhapë shumë do. Po, nuk ne intereson ishërë. Kaq, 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 kaq. S'kje turp, s'kje këtyrë. Kaq. Që t'ja pjeni? Keni është prezentus, nuk bënë. Ja, e. Keni është prezentus. Pashtë modin, zotat, duket vetja bukur se silë është shtëm që këtë me. Keni është prezentus. Kje dhe të funrit, më sarro. Me 30 djetor, murtajat në shumë. Ok, keni, mund të marrë shti pjesë në ndimet, luta. Mes provës funit, nuk e bëjtë. Bërtit, bërtit, me të. Mos të bojnë, burë. Ka pak, kene është gjanë të tjera, bojmë së të bërtit. Bërtit, bërtit, s Ta do që ta legjoj Gjesi, nuk e interpretoha bukur se mua. Uj, Lena, mos e na knaqi ti. Me interpretimet e tuja. Bërtisti si të shmendur, bërtisti. Boll! Zdua. Boll! Zdo qepi. Hajde, Gjesi. Kam pi qepi për të pushuar sot. Më bashkë me zëtë në në njëzë kanë, me fundi e pa më shirë. Po leje burë se do fundi që vetë në vetë, po leje. Se si fle dy lafe, që a djali edhe ti. Foli o dy lafe, mos ta marrë unë të avërvi sa ndje përse. Marrë, më shkaduz, du më foli më më të. Në faktua një premjë. Gjesë është shumë. Me 30 djetër, murtajat lëshohen bi vlezrit tanë. Me furi e pa mëshirë, i masakruan, i prenë, i vranë.
Qindra polic, qindra mortaj, granata mitraloz, vranjerës pa faj. Në një dhomë të vetme, 56 shpirtra, për vatanin e tyre, sot u ka ardita. E paparje. Tre ditët e territ, tre ditët e morsit të zi, që vrën burrat jashari, vrën gra e fmi. E funit a kjo, ti sot nuk je vetëm besarta jashari, se me ty sot është zemra çdo shqiptari. Që vran burrat jashari, vran gra e fëmijë.